أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بسنتهم إلى يوم الدين وبعد. Allahun e falenderojmë, prej tij falë dhe ndihmë kërkojmë kon Allahu subhanahu wa taala, udhëzon në rrugën e tij të drejtë, nuk ka kush e humbur, ndërsa ata që lënë të humbur nuk ka kush e udhëzon në rrugën e tij të drejtë. Dërgojmë salavatet Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij të ndershëm dhe gjithë atyre që ecin dhe ndjekin rrugën e tij me përpikshmëri. Lënë rrot port ju përshëndes me përshëndetjen e banorëve të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke lutur Allahun subhanahu wa taala që këto minuta që do të kalojmë së bashku, Allahu t'i bëjë të bereqetshme, të beqashme, dhe kur dalim para tij na peshojnë peshorën e veprave të mira. Kemë arrit te kapitulli 7 që Imamul Bukhari në kapitullin Kitabul Fitan, libri rreth sprovave, e ka emëru kapitullin e 7 apo nën kapitullin e 7 është fjala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot bab qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam man hamala alejna silaha falaysa minna. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai që ngre armët kundër nesh, do të thotë na lufton, nuk është prej nesh, nuk është i yni. Imam Bukhariu në këtë nën kapitull i ka përmend, do të thotë i ka përmend 5 hadithe. 5 hadithe i ka përmend rreth kësaj çështje, që këto hadithe tregojnë, do të thotë peshën e rëndë që e ka luftimi i muslimanëve, qoftë në mënyrë direkte, qoftë në mënyrë indirekte. Tash po i lexoj hadithet, që kem adet me i lexuar, tani më marr me i komentu hadithet një nga një. Hadithin e parë që ka përmend Imam Bukhariu, hadithi Abdullah ibn Umerit radiallahu anhuma, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qal man hamala alejna as-silah falaysa minna. Edhe për këtij hadithi Imam Bukhariu e ka emëruar këtë nën kapitull, ka thonë ai i cili ngre armët përballë neve, nuk është i yni. Po ashtu hadithi i radhës që është hadithi i Ebi Musa al-Ash'ari është të njëjtën tematik, vetëm se transmetuesi dallon. Hadithi i tretë që e ka përmendur është hadithi i Ebi Hurajrës radhiyallahu anhu, ku thot anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal la yashiru ahadukum ala akhihi bis-silah fa innahu la yadri la'alla ash-shaytana yanzi'u fi yadihi fayaqa'u fi hufratin min an-nar. Hadithi e Abu Hurairës tash na tregon, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon askush mos t'ia drejtoj armën vllajt vet. Askush mos t'ia drejtoj armën vllajt vet, sepse nuk dihet, thot, nuk dihet, ndoshta shejtani, thot, e tërhoq dorën e tij. Dhe kjo bëhet shkak që ai të vjen një grop prej gropave të xhenemit. Domethënë me vrasën e vran një musliman, edhe çka bjen një grop prej gropave të xhenemit. Dhe hadithin tjetër që e ka përmend është hadithi i Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, thot marra rajulun bisihamin في المسجد فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم امسك بنصالها قال نعم. Atëre hadithi i Jabir ibn Abdullah na tregon, thot një njeri, thot, kaloi ka xhamia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me disa shtiza. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atëre i tha, ai ke marr, do të thot, ai ke mbulu ato majet e shtizave. Qëllimi çka është, domethënë mos me i dëmtu të tjerë. Hadithin tjetër që e ka përmendur Imam Bukhari, unë që thash edhe një herë për ata që erdhën më me vonesë, na e kena adet me i lexuar një herë hadithet, tani me i komentu. Pastaj është hadithi i Jabirit apet, transmeton, thot anna rajulun fil masjid marra fil masjid bi ishamin qad abda nusaliha. Tash po tregon për një person tjetër, Jabir ibn Abdullah. Po kalon, thot, një njerëz tjetër me shtiza, po ai pari të mbulume, i ka mbulu me dorë. Ky i dyti shfaq me ato. Thot fa amara
an yu'khadh bi nusuliha wa la yakhdishu musliman. Atëra u urdhëru që ti mbërthen ato, ti mbledh ato me dorën e tij, për çka? Mos po e gërvish dikon prej muslimanëve me to. Dhe hadithin e fundit që e ka përmendur Imam Buhariu në kapitull është hadithi e Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, thotë: "Idha mara ahadukum fi al-masjidina aw fi suqina wa ma'ahu nablun falyumsik ala nisaliha aw qala falyughbid bi kaffihi an yusiba ahadan min al-muslimina minha shay'un." Thotë, nëse ndokush për juve kalon në xhamit tona, në pazaret tona, është duke bartë ndonjë shigjet, ndonjë shtizë me vete, atëre le t'i kapë majet e shtizave, do thonë me dorën e tij, pse? Se ndoshta mund t'i therr, mundet me e therr dikon prej muslimanëve. Këto janë 5 hadithe që i ka përmendur Imam Buhariu këtë nën kapitull. Po fillojmë domethënë prej emërimit nën kapitullit që i ka marrë Imam Buhariu, që shtam e ka marrë prej hadithit parë që e ka përmend. Realisht hadithin është hadithi i 7070 edhe 7071, janë me tematik të njëjtë, teksti nuk ndryshon asgjë, ndryshojnë veç transmetues. Të parin e transmeton Abdullah ibn Omeri, dytin e transmeton Ebu Musa al-Ash'ari. Kjo tregon, do të thotë, kur e shen një hadith që e transmetojnë më shumë se një sahabe, kjo tregon domethënë se ky hadith është i njohur mesin e sahabeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe kjo ka pas rëndësi, jo që hadithet që janë më pak transmetuar me s'ka rëndësi, se këto hadithet kanë rëndësi. Po kjo ka diçka shumë e madhe te sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo në kapitullin që e ka mërtu Imam Buhariu, ai që ngre armët kundër nesh, na lufton, nuk është i yni, tu tash ka nevojë për shpjegim. Se nëse e marrim hadithin bukfalisht, atëherë me këto automatikisht na e bëjmë tekfir çdo kush i ngre armë përballë muslimanëve, apo? Çështu kuptohet në dhahiratul hadith, në tekstin në hadithin, domethënë në dukjen e jashtme të hadithit, kështu kuptohet. Por nuk është çdo herë kur vjen se këto janë hadithe, i thonë se hadithet të ndahen, janë dy lloje, hadithet kërcënuese edhe inkurajuese. Këto janë pi haditheve kërcënuese, ahadithul wa'id i thonë, në terminologjinë e hadithit. Ahadithul wa'id, hadithet kërcënuese. Pejgamberi sa ka kush i ngre armët përballë neve, s'është i joni. Ka në hadith tjetër ka thonë, men ghashana falaysa minna. Kush mashtron, s'është prej neve, tash kjo qafira, a ka musliman që mashtrojnë? A ka s'ka? Ka, pasha zotë dhe ka. Tash kam i bo qafira në ta? Ja. Atëre që shpjegohen këto, parat ulemat, kanë thonë edhe Abdul Karim el-Khuderi, i cili e spjegon këtë libër që unë e kom para vetës, thot, in kana hamluhu lissilahi istihlala li qatli l-muslimin, fa qawlu lejse minna ala haqiqatihi. Thot, nëse ngrënja apo ngritja e armëve, apo bartja e armëve, përballë muslimanëve, do të thonë me i luftu muslimanët me armë, duke e bo këtë punë halal, atëherë kuptohet në tekstin, sikur se që është në tekstin, në dukjen e saj të parë, do të thonë. Nuk ka prej neve. Do të thonë çka është? Është kafir. Dikush thot po halal me vrau muslimanët. Është halal me luftu. Kjo problematik pse? Se kjo e ka bon një gjë që ka është e ndalume, e ka bo halal. Çdo gjë në fe, çka është e ndalume, kur dikush e bën halal ato, kjo është naqid min nawaqidul iman. Është negacion për negacioneve që e prish imanin. Edhe nësa i falet, edhe nësa shkon haqë, edhe nësa agjeron, këto mesele nuk këmë bash, jënë mesele shumë të mëdhaja, para ata djetarët i kanë spjegu. Ndërsa thot, nëse ai këtë veprim e bardh, thot, unë jam të bo gjunat e Allah, subhanahu wa ta'ala. Falemni. Jam të bo gjunat e Allah. Kjo është gjuna, mi luftu muslimat është gjuna. Mi ngre anë për balë musliman, është gjuna për gjunaheve, atërë kë njeri qka nuk bën kufër, po është një rrezikshmëri shumë të madhe. Për atë arsy, pejgamberi s.a.s. në ka tërgu, ka thonë, le zawalu dunja, ahwanu ala Allahi min qatli l-muslim, min qatli rajuli muslim. Thot, shkatrimi i gjithë botës, si shoh subhanallahu, thot, shkatrimi i gjithë botës është më e lehtë te Allah subhanahu wa taala se me der gjakun e një
muslimani. Pastaj ka thonë, len jezal el mu'min fi fushatin min ad-dinihi ma lam yusib daman harama. Thot mbet, thot besimtari vazhdon të jetë në oazat fesë, të jetë komoditet në fenë e tij derisa nuk e ka derë gjaku në huj musliman. Apo sa e rrezikshme kjo? Për atë edhe Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmend në Kur'an, ka thonë men qatala ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Thot kush e vret një besimtar me qëllim e vret muta'ammidan فجزاؤه جهنم, do të jetë në xhehenem për gjithmonë. Për gjithmonë. Dhe Allahu thot është i hidhëruar në to dhe e ka mallku Allahu subhanahu wa ta'ala atë dhe e ka përgatit për të një dënim çka shumë të madh. Hadithet dashurit e mi, këto hadithe që tash kena në me i përmend, që shë thashë në fillim, apet po e potencoj, nuk bën me i marë, me i citu, edhe me i kuptu në të jashtëmen e tyre. Duhet pa tjetër shpjegim. Edhe këto është një mësim, kisha pas dëshirë me e bo një vrejtje, se shpeshare gjejmë për djemve të ri. Po të ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, a i mjafton besimtarit me i thonë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po i mjafton. Ama kur i mjafton kjo? Kur fjallën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ke qitë në vend. Sot grupacionet mes vete, me çka argumentohen. Shumica e tyre me fjallë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ama si qesin në vend, çto beleja, që ata ulemat prej selefit, kur kanë shkruar libra, do më thonë edhe kanë shkruar libra, ka thonë çka në fiqhul hadith. Kuptimi i hadithit. Shumë më rëndësia u thonë. Me kuptu hadithin t'ja u thonë. Që shtash ma herët e përmenda, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, men ghashana falaysa minna, kush mashtron s'është prej neve. Me që ato ti baja këto muslimani që të bidinit. Ama është qështu hadithi, kuptimi i hadithit? A është kuptimi se ai nuk ka pej neve në kupton ajo pa besimtar? Jo, ajo pej neve bo gjunahqar. E ka bo një gjunah të madh. Është për gjunahqarve dhe më thonë të mëdhaj. Pastaj, që hadithin tash që e përmend, hadithin e parë dhe dytë që ka emru Imam Bukhariu në këtë 9 kapitull, hadithin 7070 dhe 7071, që shtash të parin e transmeton Abdullah ibn Omerin, dytin Ebi Musa al-Ash'ari, thot men hamala alejna silahun falaysa minna, kush i ngre armët kundër nesh, na lufton nuk është prej neve. Çish ka thot tash Sheikh Abdul Karim al-Khudairi tu i shpjegoj këto dy hadithe. Thot hamlu silahi ala al-muslimi kabiratun min kaba'iri adh-dhunub. Ijma'an. Thot me ngre armët, me i luftu muslimant është për mëkateve të mëdhaja me konsenzusin e krejt muslimanve. Me konsenzusin e krejt muslimanve është min kaba'iri adh-dhunub. Wa ala at-tafsil alladhi madha, thot ndërsa nëse hym në detajime çka i sharu më përpara, çka tham më përpara tek kapitulli, nëse e ka bë këtë punë halal, është kufër që të nxirr prej fesë. Nëse thot jam të bëj gjuna, e din që o ka bën gjuna, kjo nuk e nxirr prej fesë, po është në një rrezik të madh. Për atë arsye thot, ai i cili e bën halal këtë punë ka bë kufër, ndërsa ai i cili yuqtal musliman ma i'tiqadi at-tahrim fa huwa kabiratun min kaba'ir adh-dhunub, ndërsa ai i cili e vret apo e lufton një musliman duke e ditë që nuk ka e bën halal, është e bën një gjuna për gjunave të mëdha dhe është një rrezik të madh. Thot fa ala al-muslim an yattaqi hadha al-bab. Thot muslimani duhet me pas shumë kujdes në këtë çështje. La simen që dëgjoj vallahi që to fjalë kisha pas shef dashurit e mi, po du me i lexu fjalë për fjalë që i ka thonë Abdul Karim al-Khudairi. Këto fjalë që i ka thonë na sot i prekim, jem të i prek me durët tona, edhe e shet gjendjen e muslimanëve që jonë. Dhe që ka thot? Thot muslimani thot duhet me pas e mi u frigu Allahut shumë këtë çështje. E sidomos në situatat thot që jena duke kalu na. Kur armisht e ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam
Janë që i madhe dhe i vogël janë të i luftu. Thot, fa nahnu bihajetin masa ila ittihadil kulub wa i'tilafiha li naqif safan wahida. Thot, na kena shumë nevojë, është shumë e nevojshme. Kem shumë nevojë shumë të madhe që na mi bashku zemrat më sporti. E këpa muslimat kur të falen, na kur të bojmë, çka bojmë në namaz? Me bo mos mi drejtu safat, çka bojmë? So plëcu kushti i pari namaz, apo? I drejtojmë. Sikur se safat që i drejtojmë kur të falim, që ashtu duhet me i drejtu edhe zemrat, edhe me i bashkut. Ja ki po, tash, ndodh, Zoti na falë, apo kanë herë bën vakit e kini vëlla, ofër teje, ta ka qit komen ton dhe e ki afru komen e ti, po ndoshta se ki vart raportet e mira me ta. Kjo do të thotë që ti trupin fizikisht me ta i ki bashku, ama zemrat duhet me i bashku. Që çfarë po thotë shehi, duhet patjetër thotë që zemrat me i bashku, sidomos në këtë zaman, me qenë një saf zemrat tona kundër armiqve ton të lloj-llojshëm, se muslimanët sot nuk e kanë vesh një armik. Muslimanët i kanë disa armiq për fat keq, po them, edhe brenda safave të tyre. Pasha Allahun që tash të e prit akshomin, isha të këshyr në rrjetet sociale, në botën arabe atje, shpadojnë në si javë, në tash subhana, kur i shoh që si njerëz, vëllai, ndoshta them kanë erë mirë që jon këta se na shpeshtojnë fjalën, me thonë o Zot falënderimet takofshin ty që na ke udhëzu, me të falendëru fort, i kish dal punë, pse tash në Britani atje, pas kanë dal do djem të ri me galebijat, që edhe në galebijat, po tash këta perëndimi e ka një stil pak më ndryshe. Tash kanë nis evropian që po udhëzohen, s'po mundën mu zhvesh ata pe kulturës vet krejta, u thon. Ai pe bën një farë galebije, po bën një farë galebije pak si Kullerski, u thon. Po me rëndësi që ajo galebija e ti, që ajo tesha e ti e plotson kriterin shariatik. Neve që kena interesant. Kriteri i parë nuk është shefefe, nuk është i shihet. E mbulon avretin. Nuk e përshkruan avretin e njërë. U kry, selam aleikum, u thon. Tash, atje në vendin, dështë tenat tash mëse dikush me ndiku këtë fjatë, ola, ako ka qështua, ola nesa, unë për jahosi. Dështë tenat nuk pin uj kjo. Po atje, ama aj, qash e kish bo ka dije këto, dhe ke, a ka urdu sunneti pejgamberi, a kur të këshush vetë veta, ato aj dhe sunneti, si lidja e përëndimit. Ama këto i natet, pse, tani me këto termet, jo këta jonë vehabije, jo në kësej, adin me këto termet për mi largu njerës, si kurse mushrikint, kur ka dalë Rasulullah s.a.s. me i thirë në Mekën, në tauhid me i thirë në fjallën la ilaha illallah, që shë ndalë, kanë thonë, këj për i donë, me etiketime, pe i ndonë djallin, pe i babes, kjo si hirbaz, kjo kështu, kjo ashtu, qëto etiketime gjithë kanë me vazhdu. Për balë njerëzve që e bartin të vërtetën edhe mundohen me e përqu të tjerët të vërtetën, kanë me etiketu me emra. Ma, ja, ma se zban, këta janë këta në fështiri. Thush, kjo e ka një detektora, edhe është e matë aty me detektor. Ama qka? Veç për mi largu njerëz të auton. Edhe qka në emën synë, thëtë, a ka thonë, thëtë, sunneti për jamë e sasën. Kur të është sunneti, njetën e ti është kjo edhe sunneti është apëton si lidja edhe përëndimi. Parat që shka thot, shejki vazhdan thot, ne thot kem nevoj thot, mi bashku zemrat, mu bo një saf, ndërsa me i shëru thot, mos pajtimet tona që i kena, jo mi hesht, jo se jonë, për shambull, kapi grupacionën, si kurse këta ikhvanul muslimin që i thojnë, ikhvancat. A, edhe s'ka gojle ti. Ti me ndo qësh dush, unë me ndo qësh, me racina bëjmë da vetë bashkë bëjmë, jasë, shu da vetë, s'osh menheq, kjo menheq si piripi. Da nuk jena si, se do janë qështu, vallaj, biloj, do janë si multivitamine, e ki pa multivitamini, ka banane, ka portokall, ka rosh, gjesh ka ndo, do qështu e kanë menheqin, ja menheqi, edhe akidja, është të qartë, zban me... Na, kena mos spajtime, mi spajtime duhet mi boj ilaq, duhet mi shëru ato. Qëfar formë? Në formën ma të bukur, të mirë, edukative, të urtë, ama nuk guxojmë na me hesht për ballë të keqës. Se pejgamberi sa thot men ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadi fa in lam yastati fa bilisani. Kush e shep juve në të keqe, le ta ndalë ato me dorën e tij. Nëse s'mundet, me gjuhën e tij. Edhe nëse s'mundet edhe me gjuhë,
atëherë çka? Me zemrën e tij, dhe kjo ka thonë imani është më i dobët. Bile ulemat kanë thonë që ky hadith dashurit e mi është shumë i rrezikshëm. Ulemat kanë thonë ai i cili nuk i kalon çto, nuk është njënën pishtën e 3 maratibeve të inkarit të munkerit, të ndalimin të keqes, duhesh patjetër. Ja duhesh më kona që ndal me dorë, ja me gjuhë, ja me zemër. Kanë thonë ulemat me mos me ndal të keqen edhe me zemër, në udhëbillah kjo. Disa pyetje kanë kjo është ky njeri s'ka iman zemrën e tij. Në udhëbillah. Shumë e rrezikshme. Zemoni është shumë i rrezikshëm. Unë shpesh ju them në xhamin tim atje në Pej, vllazninve i them shpesh, na e kanë nis më bëj imun për ballë gjinave. Do shta i shohim të këqijat edhe as me zemër harrojmë, kanë herë po harrojmë disa pinëve me se me me gjet dikon që fol me gu me nerë na kështu, o ky dietari, mos e thuj dietaro vëllai, po do me kry vaxhibin e tij. E kryen formën më të mirë, po duhet më urnun të njerëz të mirë dhe më ndal pi të keqes. A bën gjithkush, e tash kjo është muhabet tjetër që kur t'i vjen rendi ndoshta e trajtojmë. Hadithin tjetër që e ka përmend është hadithi i Ebu Hurajrës ku thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam la yashiru ahadukum ala akhihi bis-silah. Askush mos t'i drejtohet me armë vllaut vet. Ka armë hadith është përmend, nëse me hekër i drejtohesh vllaut musliman, 70.000 melek e bojnë dua kundër teje. Ka një herë ndodh, na i kem do far hajgare pa lidhje vëllai. Vjen shejtani lanetullah alej, dalin vllaznia, shkojnë piknik atje. Shkojnë piknik, bon vakit dikush për tyre ka çfarthike ndora, tash mos tham edhe armë, ndoshta edhe armë ka. Ama lunë me to, ma vëllai dosh, mos s'ka me luta. Jo në sende që duhet me pas kujdes. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë fa innahu la yadri la'alla shaytana yanzi'u. Ndërsa sepse ai nuk e din, ndoshta shejtani e tërhoq me dorën e tij. A e keni ndi ju, nuk e di ana ju i këndej në Pej atje. Pleshtanun e kum dit plot. Herë kum dit mos e mbush shejtani. A e keni ndi këtë as e keni ndi? A pastaj që plesh po dojmë na dal mbas selefisëna. A di pse? Sa ata i kanë praktikuar ata s'ka ditë. Me thonë ka thonë Imam Buhariu Kitabul Fitan, hadithi e Abu Hurajrës, Daraqutni ka thonë sahih, që është me çsi ngarkesa na e mashtrojmë veten. Dini dashurit e mi është aq i thjesht është dini Allah subhanahu wa taala, sa që nuk ka nevojë për filozofina, ama na tu e filozofu. Tu e trash më shumë na kujtojmë që na bë musliman më të mirë. Jo, musliman i mirë bosh i dashur jam kur hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe nëse nuk din kush e ka nxjerr atë hadith, Buhariu, Muslimi, Daraqutni, Imam Ahmedi ai tjetri, po e çetën praktik. Se hadithet edhe ajetet që kanë ardhur Kur'ani edhe Sunneti o ardhur praktiku. Nuk ka ardhur të mu veç mu lexu. Ne kena shëndru Kur'anin dhe Sunnetin lexim. Sa ma shumë në lexoj hadithe, po dir mashallah, o sa e ka punon me to leti se për me lexu e marrim zemonin tonë, alhamdulillah, po ka flesha sa të dush, e merr një flesh, e mbush hadithe aty tu lexu, dikush e shon veç plej dhe lexon ai sa të dush. Qëllimi o me punu. Qore, këto e thash që thash e kena ndipi pleqve tonë, tha, mos e shejtani e mbush. E mbushit. Sa, a ka raste? A keni ndi raste që e kanë vllaun, shokin, në qëtë rast? Qëre pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, kujdes, tha se shejtani mundet me ja lëviz dorën dikuj për juve, fa yaqa fi hufratin min an-nar. E kur të bën tani këtë vepër, do thotë, e vran vllaun e vet. Sa të na rujt, bjen në një humner pi humnerave të zjarit. Para dashurit e mi, edhe pse njeri do të thotë ai shejtani çto cytje i ka. Po njeri duhet me eduku veten, mu largu pi virtyteve të këqija, pi antivlerave, po them. E mas mirë të është njeri me eduku veten me ato çka e ka thonë Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. A ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mos t'ia drejton vllaut armën, mos t'ia drejtoj armën vllaut, mos t'ia drejtoj kjo punë. Pastaj hadithi tjetër që e ka përmend, shiqo hadithin e Jabir ibn Abdullah thotë marra rajulun bi siham. Ka kalu një njeri me disa shtiza, shigjeta që thojmë na, ka xhamia pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, merri tha, thej majt e tyre, do më kapi me dorë, mbaj, çka për mos mi, i dëmtu tjerë. Të njëjti e hadith në bas kësaj, që ka na të regon shkakun, këtë hadith të thot, mbaj kanë majt e saj. Të njëjti në hadith po ashtu, transmeton Xhabiri,
Thot, erni njeri tjetër, e ai kish lënë, dhe të thot, shfaq me ato. Pejgamberi s.a.s. i tha, mbledhi ato, se mundesh me e therë dikon për i muslimanëve. Në që to kretë hadithet që i ka përmend, edhe hadithin e fundit që ka është, që i ka thonë, kapi me durë, se jetën tematike kanë, veç teksti ka pak dalon. Në fund, i pari, thot, i ka pas të mbëlu me mudor, i dyti të shpëlu me ato shtiza, hadithi i tret, i ka thonë pejgamberi sa, kapi me durë ato. Kretë që to, qka na jepin se erdhem tek edhe fundi i kësaj, qfar për mbledhje na jep, që ka dosht Imam Bukhariu, me qëto 5 hadithe që i ka marrë, i ka vequ, se ka dhe hadithe tjera, po qëto 5 hadithe që i ka vequ, edhe këtë nën kapitull që e ka emru, që ka dosht me të regu një standard të cilin e ka vendosë Resulullah s.a.s. Që është standard i qartë, që jo, edhe une, edhe kretë na musliman, na kena nevojë që të zeman, do papagallave, do palaqove që i kene, që po na dalin në për TV, në për rrjete sociale, po flasin, jo islami i vret me i vran njerëz dhe mja u këput kryte, po bë islami ka dhe moment kur du të mja këput kryte dikuj. Na nuk em shefim këta. Islami po ka moment kur duhet apo vëdan dikon me ekzekutu. Ama kush e bën këtë? E bën shteti islam. Që me ju kalzua dhe një informat tjetër, që jo që se dini, besoj që e keni ndëgjuar për xhallarëve tjerë. Çka thot shariati Allah subhanahu wa ta'ala, nëse dhe të thot dikush ka vjedh. Ka vjedh, apo? Çka duhet sipas shariatit? Nëse e ka arrit sasin, se mas për du të më konë sasia vjedhës, jo për gjithë shka, jo për 2 kila molla me akput dore njeri, se s'kputet dora për 2 kila molla. Nëse e ka arrit sasin që e ka përcaktu shariati, me akput orën, duhet me akput. Apo, që ka bo Omeri radiallahu anhun Amr Ramad, besoj që keni lexu për Amr Ramad. Amr Ramad është viti i thatësisë në Medinë, kur Allah subhanahu wa ta'ala i ka sprovu banorët e Medines, ja u ka ndalë sheun. Ja u ka ndalë. Sa që është përshkru, thë toka është nëzi prej thatësisë. Ka nis njerëz me dek në Medine. Kanë vdek njerëz prej uris, për një gotuj, s'ka pas një gotuj me pika vdek. Edhe këtu subhanallahu il-azim, Omer radiallahu anhu, emir el-mu'minin, prisi besimtarve, i ka urdhru kodat, gjykatësat ka thonë, me bo ilga. Përkosisht me anullu këputjen e dorës për hajnën. Apo bëj ka që shtua? Omerit, asha dyshat dikush në selefi lakin e Omerit. Me dyshu dikush që Omeri o ko selefi, e së ko selefi, këta du të mequ me abo, jo me shti të cete, po s'po dhjetë, bazise të cete du të me shti. E ka bo Omeri, e ka analu. Kër i kanë thonë, ja Emir në pse pe vepram, ka thonë sa, po shini ka thonë qëfar fukarallokin, njerës po vdesin, ka njerës që vjedhin për me pështu qka, shpirtin, a për shamar islami, sa rahmet, nuk ka marrë gjitha herë. Në këto hadithet që ka dhash që pejgamberi s.a.s. i ka vendos një standard të lartë, se muslimant e kanë qejt jetën. Siguria do të thotë, pastaj dinjiteti i muslimonit janë të qejta. Muslimani, do më thonë, këtë ato hadithet që ka i përmendem, që ka të regojnë? Ajo, kujdes ka thonë, mos e gërvesh, kur ka hija e ka kalu ka xhamia, që ka thamë? Ka thonë pejgamberi s.a.s. mbaj majt e shtizave, se mos pe gërvish dikon për muslimanve. Para me me gërvish, hinë gjina, bo me vra. Para të dashurit e mi, pejgamberi s.a.s. në ka të regu se me këto hadithe, muslimani me përmbledh krejt, një hadith e përmbledh krejt temin e përmbledh. Është hadithi pejgamberi s.a.s. që ka thonë, muslimani vërtet është ai që njerëzit janë të qetë, sigurt nga gjuha dhe dora e tij. Pasha Allahun që kjo duhet më konë një farë lloj sfide për ne. Për mua, për ty edhe për secilin që thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, është një lloj sfide. Me pyet veten, a jon qet musliman për gjuhës tonë? A jon qet musliman për dorës tonë? E sidomos në zamanin ton, disa kanë hera ki po, hin për shembull çka këtu ku i kanë gati 60 veta në të përcjell live.
Mund të dikush këtu me him me akont fake apo? Edhe ka si hin shojnë. Ai kujton një shkreti që po msheve të hoxhës arles. Po ti hoxhës i mshefesh, po Allah të mshefesh, o miskin, po i shkret. Ti nëse më shon mu, mos kujto që m'ke ul. Po edhe nëse më lavdon, mos kujto që ti m'ke ngrit, se ti nuk je as që më ngrit, as që më ul. Ai që i ngrit njerëz, edhe i ul të njerëz është Allahu subhanahu wa taala. Ku e përmenda për fund s'kam qare, se po du me e përmbyll, bëj falni veç edhe 5 minuta kur e përmenda te Amr Ramad, te ai viti i thatësisë që i ka godit në kohën e Omerit, po du me kallëzu një hadith që është më kujtu se është moment shumë që kem nevojë me ndëgju këto, ndjesin që e kanë pas musliman për ballën e tjetrit, edhe kjo lidhet me temën tonë. Ruajtja e dinitetit muslimanit, ruajtja e jetës tij, ruajtja e nderit tij. Ndihma e tij kur ai ka nevojë për ndihmën tonë. Thot Aisha radiallahu anha, transmeton Aisha radiallahu anha, thot në vitin e thatësisë Amr Ramad, aq shumë thot e ka plej Medinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam thatësia. Tha sot sa thot në shtëpi nuk i kisha më shumë se 2 hurma. Dëgjoj, është 2 hurma në shtëpi. As uj, as kur gjo. Thot rash me flejt. Aisha radiallahu anha, thot për një moment thot e ndëgjova një zhurmë të madhe. E ndëgjova thot një zhurmë të madhe dhe u zgjova, kur u zgjova tha pekëshyri qiellin, i shku qielli, po zonat e njerëzve jashtë u ndëgjojshin shumë. E thira tha një për i shërptorëve që e kishtë Aisha, e ka pas një shërptore, që e ka pas emrin Gjuajria, jo Berirën, se 2 ka pas, o kom Berira edhe Gjuajria. E thira tha Gjuajrirën e i thash, o Gjuajrie, del këshyr që o ka ndodhë, qka po ngritën këto zëra kështu. Dul Gjuajria me këshyr, kur dol, u këthy tha ja unë, tha o nan, tha ka arë, tha Abdurrahman ibn Auf i Shamit. I ka tha 700 deve, dëgjoj, 700 deve, thot të ngarkume me lloj-lloj shmerit ushqimit. Tregtarët e Medinës sot janë çu, po don me amar mallin, po i thojnë ta paguajmë mallin tënd edhe 5 herë. 5 fishin e mallit ta paguajmë. Veç shitna. Aisha tha, kur e ndëgjova këto, thash, oh mora Abdurrahman, inshallah nuk e bën këtohen. Tha dhe nisa, mu bogati mu vesh, me dal, me qërtu Abdurrahman ibn Aufin. Tha kagl, po prit, tha po të troket dera. Po del, thot, shërptore me këqyr, Abdurrahman ibn Aufi. Po i thot, tha, ja umme, thot, ona, thot, ka ardh Abdurrahman ibn Aufi, ka ardh. Tha, Aisha, po thon vet me veti. Sa thot, bisedin që e bonit para që e përmendan, vet me veti, këti ka po, që ka thonë shërptorës. Tha, dashta mu qu me dal me shku me qërtu, që Allahu ma pruni me kom dë veta këtu të shpja jeme. Edhe ju e dini, gratë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ju kanë fol njerëzve direkt, ju kanë fol për min wara el hijab, pas perdes. Ka thonë, Esselamu alejki ja umme, ka thonë, paqja dhe shpëtimi Allah të qofë mbi ty, o nona e besimtarve. Unë jam, thot Abdurrahman ibn Aufi. Thot, kom ardh, thot, me 700 deve. Me 700 deve, thot, me të lloj-lloj shmerit ushqimit, pasi që e kom dëgju thirrjen e Emir el-Mu'mininit. Omeri, sa Omer radiallahu anhu boni thirrjen Amr Ramad, tha, ndihmojeni Medinën, o ju ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se shikën njerëz të dek. E mundoj kjo Omerin këto, me i pa njerëz, ti me i pa si udhëhet si të në me i pa ti musliman të vdek, mos me mujt me ndihmu ata, e rond. Tu i pa fëmijët e vegjël, kanë vdek fëmijët e vegjël pi uris. Aisha për ndëgjon, tha, dësha me ndërpre, me bo nasihat. Po tha dikur ma vëdha, apo më dëgjon mirë o nan? Thash, po të ndëgjoj. Tha tregtarët e Medinës kanë ardhur po ma japim 5 fishin e mallit. A unë vallaj, tha, se ja u jepi, tha. Nuk ja u jepi, tha, këtë mall. Tha, sa është dikush që pagun ma shumë sa ata. Është Allahu subhanahu wa taala, tha, kom ardhur tek ti o nana e besimtarve, se e urdhërova, thot Ibn Faruqin, kush? Omerin radiallahu anhu, që me u shpërda muslimanëve, me u shpërda këtë mall krejt, e dëshmitar i kësaj sadakaje është Omeri, Alia edhe ti o nana e besimtarëve. Atër thot Aisha hina mbrenda, tha e nisave kaj tash, mara Aisha, po qysh me mendu mërë ti keq,
Për një shok për shokëve të pejgamberit sasem, kur kjo është një për të gëzume me xhennet. Ka qenë i përgëzuar me xhennet Abdurrahman ibn Aufi. Edhe kur o dalë dashurit e mi, jo shpërda krejt ai ushqim, kanë mbet devet, kanë dash mja kthy. Ka thonë ja, kejt ka thonë prejni, kejt mi prej ka thonë. Edhe shpërdojnë e për i dhe Allah subhanahu wa ta'ala. Që kjo dashurit e mi me pas një ndjesi për musliman, e jo si kurse ka, do shta dikush sot, e din një vllot vetin që o i këput, me nëzje kalën mujin, kjo e ka mundësin, mi a letësu, si a letësan. Ama, nëse dënë mi ngjasu Abdurrahman ibn Aufit e tjerve, kjo është shembulli më i bukur dhe më i mirë, praktik që na do më thonë duhet mu inspiru për këtune njerëzve, e përmenda këtë rast si për fund, si me lonë si të qërshin mbi torte, Zotin a bof nasib dashurit e mi, me jetu jetën si është Allah i kënaqëm. Une dje rasisht, dje me shkak, e ku shkru në ato faqet tona që i kem ligjeratat, ku i shpërdojmë një status, tash kush dënë me pas imanin, me punon me iman mirë mundi, a dënë imanin më të ngrit, lexoj jetën e shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Wallahi billahi, që tash me janis me fol për rastet që në konë, këta çfarë nëse. Ata përmendë edhe një rast edhe një nasihat për e bëj, edhe për mbyllë. Sa kanë kalu po Allah? 3 minuta e kry. Me ka zu që këtë din që në ka orë që kjo fet dashurit e mi, s'na ka orë në pejon të dhe në qëllë. Me mërë një vesh fjallin qëllë. S'ka qëllë. Jo, vallaj, s'ka qëllë kur që. Kër e ka shliru, i ka që Omer radiallahu anhu, me shliru një provincë është qujtë Tuster. E përmendi me shkak, pro me kom përmend gjami tem, e kom pas dersin se e kom një ligjerat, do shta dikush për juve i përcil, jem të spigu jetën e Omer radiallahu anhu. E kur e më artë të kjo rast e kom përmend, po kom qefë edhe të ju me ndo, edhe inshallah ta'ala edhe jo ja u shpërdani tjerve. Kur është liru Tuster, që këtë Tusteri, dashurit e mi është svit për musliman. Çka është Tusteri? Tusteri dashurit e mi ka qenë një provincë, kur ka qenë një komandant për komandantëve të persianëve Hurmuzani, e kanë ndjeku shkuam shefin qëtë provincë. Jo në shku muslimant me shliru atë vend aty. Për me him brenda në të kaloa, jo kalo ka qenë e rëthume me ujë. 4 anë. S'ke pas mundësi, po i shu ato urat e tyre që i kanë pas, ka. Qa me bo, qysh me hi, ka thonë dikush duhet me hi me sakrifiku me nej qelë dyrt. Po hyrja në kupton qka? Mund me kuptu vdekje. Po që një sahabe që ka pas e emnin Bara ibn Malik, Baraja, vllavi i Enes ibn Malik, ka thonë une, që Omer radiallahu anhu ka thonë, që ka thonë për që të Baran, ka thonë komandant bëneni, ama mos e qëtë një në saft partë të ushtrisë, se në qafi Omer për qëfar trimi madhe konë. E dini jo, kur kanë shku në Musejlemen, Benu Hanife, me luftu me Selem el Kedhabin, ka thonë qëtëm një katapult, që qëfar trimi. Qëtëm një katapult gjujem një, edhe nëse Allahu bën me pasun e jetë, unë inshallah u qeli dyrti. Edhe në këtë rast në tërstëm, tha unë e hitha ka kanali, ama ko ka kanalizimi, ekramekumullah, Allah ju nderoft, i nevojës, ka pranu me hi, o hi aty, thuhet se 100 ka mbyt, jo ka hap dyrt muslimanëve, tani ka ra shahid. Kur ra shahid, jon hi muslimant, kanë luftu, jon hi para sabahut, i kanë zonë sabahut, ka përëndu djeli, ju ka hik namazi sabahut, tani o shliru tërstemi. Kur o shliru, ja ka një sahabët me bot tekbire, se që përës me bot tekbire, po hin imanin vend këfrit, po bjen këfri, një sahabë i ndershem, që edhon edhe jo e dojmë Enesin radiallahu anhu, ish ullë një qash Enes ibn Malik atje kajke. Po i afrot një sahabë, be i thot, tha po psebe, tha po kamër Enes, tha bre. Nuk o bet dita, tha me kajt tash. E shlirum këtë vend këfrit, po hin imanin ta. O, tha vallahi, tha, po kaj, tha se njëherë një teme, tha më ka ik namazi i sabahit. La ilaha illallah. Njëherë, thot, një teme është që kjo. Wallahi, thot, nuk e kësha ndru këtë namaz me këtë malin e dynjas. Edhe thuhet për Enesin radiallahu anhu, sa herë e ka ndije zonin e sabahit,
Sare kanë ditë në zonën e Saudit, ja kanë nisë me kojt. Ata që se kanë ditë shkakun e kanë pyet pse po kanë, ka kallëzu në ngjarjen e Turstumit. Leçi e ka hub vllaun. Baron. Po pekon edhe kon namazën e sabahit. Që ta kur të ndëgjojmë dashurit e mi, t'jep me kuptu se kjo fitore që ju ka arë sahabeve, që ka arë qëll. Që ka arë belesh, bre, që s'është arë pa të shmim. Edhe tani, e shepse Allah i kanë ndimu këta. Pse kanë triumfu këta për mërzu, parëndërit persiane mërzu. E na, unë së të lypë piteje as për vetës, së jena na të keqapit e të majonezit jena. Së të lypë unë as për vetës, as për tejes me sakrifiku të shpirtin tënë. Unë po du piteje dhe për e meje me sakrifiku gjumin, bre, a bën gjumin namaz sabahit me sakrifiku për hirtë Allahut, me do në gjami mu falë. A mund është gjumin me sakrifiku për hirtë Allahut? Wallahi këta mundë pëse të cëdhe me bo. Edhe unë e lusë Allahun që Allahun me na bo nasib me qenë për aty nëse tarë të kush mund të thonë pse hoq e veqove namazën e sabahit. Wallahi billahi, pa u regullu të muslimat namazë i sabahut, kur s'kan me fitu. Bajnë me që apë i thot, kur hiq. Hiq bre. Qërë mërë këj, thot, Enesi mu thot, njëherë njëtë, thot, veç më kanë do, dhe kjo, të bo gjihad, të bo luft në rrugën Allah subhanahu wa ta'ala, a ka pas udhër Enesi, as ka pas, a ka pas arsëtim? Ka pas arsëtim bëri më dhe të madha, ama se ka leju vetës. Pse se Enesi ka pas një standard të nelt. Jo si na pak një arsye, me po mi ardh era arsye në shëriat, e përdori, belera, o. A sahabet së në kënë kështu. Allahu na boft me u rinjall me këta, mu bashku me ta në gjennet, me i ngjasu, që ka thonë poeti arab, ka thonë, të shebbehu fe in lem të kum mithlehum, përgjasojni, ka thonë, edhe pse ka thonë, nuk jeni si kurse ata përgjasimi me të ndershmi të shpëtim. Kur tjerëve si vjen bara, i po, sot jem të ri. E pason, filon VIP. VIP, very iblis person. Apo, qështor, unë qështu i po thonë, very iblis person. Sa ma dreq, as ma shumë lojka. Si vjen bara, e tha e kishit, e ki po, e tha, e qëtë një vëth këto, një këto. Pse? Moda e ti. Ndërsa, një djalli të ri, pse mi janë bara me lëshua e mjekrën e ti? Vinë gjasu Rasulullah s.a.s. Vinë gjasu pejgamberi s.a.s. Pse mundi kesh të dikosh kur del në rrugë, je ka e praktikon sunnetin në dukjen tonde, në veshjen tonde. Se shet do ka të kure në avodot, qa po të vjen bara, më ti dush me e skranor, ti e musliman një mëre. Allahu na falte, na drejtoft, aty ka kem qëllu për mirësive të Zotit, duke kem gabuar për me dhe shejtanit. Assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh, inshallah takohemi herave tjera, Allah ju nderoft.